Ne jemi duke punuar për të profesionalizuar forcen. Ne jemi duke punuar për të shkolluar dhe trajnuar pjesëtarët e saj në kohëdhe të sandore të natës. Ne jemi falendëruar gjitha shteteve që janë duke dhënë kontribut jashtëzakonisht të madh, që nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shtetet evropiane dhe miqtë tonë ndërkombëtar, Turqia shembull, që janë duke dhënë një kontribut shumë të madh për të ofruar shkollime dhe trajnime për pjesëtarët tonë. 34 pjesëtarë Forcës Sigurisë Kosovë momentalisht gjenden në përshkollat të shteteve ndryshme të NATO-s ku shkollohen dhe trajnohen dhe unë më i them që ne jemi rrugë të mirë dhe jemi të gatshëm për të marrë pjesë në operacione pasqyruese me shtetet që janë në NATO. Ne kemi shtruar kërkesë, ministri Agim Çeku dhe unë si komandant me gjitha takimet me homologët tonë që na marrin në nëmbrellën e tyre edhe tash në Afganistan që të marrim pjesë edhe Forca e Sigurisë Kosovë të bëhet një eksportues i sigurisë nëpër botë dhe unë mund të them lirisht që ne jemi të gatshëm të marrim pjesë me disa kapacitete në operacione pasqyruese.